Vemi në fjerë të Apollon TV dhe halet e pronarit të Apollon TV. Çfarë kanë këta? Ja të shikojmë se çana kanë nxjerr turi sot. Plera pas kanë nxjerr. Pamjet që po ndiqni të rënda. Nuk i përkasin fushës plerave. Ku jemi? Po jemi pikërisht këtu në qendër të Fierit. Në zemër të Fierit. Mutë dera e Apollon TV. Pran turizmit, televizionit Apollon, shumë institucioneve tjera. Dhe një fenomen i çuditshëm ndodh për shumë kohësh, pastruset. Çfarë bëjnë? Shihin trotuarin dhe i mbledhin plerat këtu në cep. Ulen para derës. Ja kanë edhe dera. Vjen drejtorin e pastrim. Drejtorin e pastrim të bashkisë Fier të marrin masa për këtë punojës të pandërgjeshëm. Skandale. Ti pushoj nga puna direkt. Për televizion Apollon Artur Rustemi. Faleminderit Turi. Bëhemi që ngritë këtë problematikë.